Pronat shtetërore që i përkasin institucioneve qendrore dhe vendore po regjistrohen në një inventar të posaçëm të krijuar nga Agjencia e Kadastrës. Në total janë 260.000 prona të identifikuara, por deri më tani janë regjistruar vetëm 8%. Kemi arritur të identifikojmë rreth 260.000 prona shtetërore në të gjithë territorin e Republikës. Vetëm rreth 20.000 rezultojnë të regjistruar në kadastër. Me krijimin e këtij regjistri për lamen tashmë do të marrin fund edhe pretendimet e dala nga pronarët, të cilët me dokumente të periudhave të ndryshme kanë kërkuar të përvetësojnë pronat e shtetit. Pretendimet e sotme që ndiqen qoftë nëpërmjet ATP-s, qoftë nëpërmjet gjykatave, tashmë do kenë këtë pozitivitet në raport me pronën publike, që nuk mundet një gjykat të veprojë mbi pronën shtetërore të përdorshme, për shkak se tani do i rezultojë regjistruar. Kështu që nuk mund të përdoret në këtë proces, gjej një mënyrë tjetër se si mund të kompensohet nëpërmjet ligjit të trajtimit të pronës. Projekti i regjistrimit të pronave shtetërore do të kalojë në qeveri këtë javë, ku do të saktësohet procedura dhe identifikimi i tyre.